ekonomike dhe situata e rënduar e rendit dhe krimit në Shqipëri. 46.000 shqiptar, mbi 46.000 shqiptar janë larguar vitin e fundit nga Shqipëria, që është një shifër e jashtëzakonshme dhe e pakonceptueshme për një vend i cili ka statusin e vendit kandidat. Rritja e re e taksave, rritja e çmimit të energjisë elektrike, të gjithë këto faktorë, të cilët kanë krijuar një ngërç të padëgjuar në ekonomi, të cilët po shkaktojnë bizneset ditëditës të mbyllen dhe të marrin vendime për uljen e pagave të punonjësve ose për shkurtimin e punonjësve, kanë krijuar një apati të përgjithshme në ekonominë shqiptare, e cila reflektohet edhe në jetën e përditshme të qytetarëve. Po sigurisht që kjo e shoqëruar dhe me faktin e dekriminalizimit, me kriminalët që sot i kemi në parlament, me personat e inkriminuar që sot janë pjesë e strukturave më të larta shtetërore, denoncimet vazhdojnë për ditë, janë mbi rreth 30 raste vetëm në policinë e shtetit, pa marrë parasysh rastet e tjera që ne kemi identifikuar në institucione të ndryshme, publike, në nivel si qendror ashtu edhe në përrethe. Të gjitha këto arsye bën që protesta e sotme të ishte për te opozitës, të ishte e qytetarëve shqiptarë dhe të ishte e të gjithë atyre që protestojnë për një qeveri e cila në një vit e gjysmë, si kur më parë në historinë e Shqipërisë, ka arritur një regres të jashtëzakonshëm. Për disa ditë, zonja Tabaku, duke ju rikthyer sërish të frikës dhe paniku të hapur tek qytetarët, u përfol për një protestë të dhunshme. Ka patur indicie reale, ka patur një ide reale, apo thjesht është theme dhe për të trëmbur qytetarët se mund kemi një 21 janar të dytë. Kujtojmë që ka patur një organizim, le themi, edhe përpara selisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim për 4 orë me radhë. Unë e kuptoj që kryetari i LSI-s është i frikësuar dhe duhet jetë, në fakt sepse duhet ishte para drejtësisë duke u gjykuar. Por Partia Demokratike ka treguar se ditë bëjnë ndryshe. Partia Demokratike ka treguar se proteston paqësisht, ashtu siç e kemi treguar në të dy rastet e tjera kur ne kemi pasur protesta po kaq madhështore, ashtu siç e treguam edhe sot, ne nuk kemi pse të sulmojmë institucionet e shtetit. Ne kemi një kërkesë të drejtë, kërkesën që Ilir Meta t'i hapë dorëheqjen dhe t'i hap rrugë hetimit. Sigurisht që gjykojmë që shumë gjëra shkojnë keq në këtë vend, por nuk ka asnjë arsye se pse protestuesit e Partisë Demokratike të sulmojnë institucionet shtetërore. Kjo është rol i opozitës. Kjo nuk ka ndodhur kurrë me Partinë Demokratike në këto protesta që ne kemi bërë dhe besoj që e kemi treguar edhe sot. Modestisht mund të them që u ndjeva shumë krenare për gjithë përfaqësuesit tan që ishin atje, që shkuan, dëgjuan fjalimet, që u kthyen nëpër qytetet e tyre, që ishin nisur që në 5 mëngjesit fundja për të ardhur në atë një orë protest. Sepse ka një diferencë shumë të madhe si në filozofi, si në mënyrë të vepruari, në mënyrën se si Partia Demokratike funksionon dhe se si Partia Socialiste ka funksionuar dje në opozitë. Sa e fituar del Partia Demokratike nga protesta e sotme? Sa ka fituar politikisht? Jo vetëm politikisht, po dhe moralisht, Partia Demokratike sot ka treguar forcën e numrave dhe të shifrave. Mua më erdhi keq që më njëherë mbas protestës kishte një përpjekje të medjave, të disa medjave të caktuara për të minimizuar pjesëmarrjen, dhe nuk ka asgjë që mund ta minimizoj pjesëmarrjen sepse që të gjithë e pan live nëpër televizione, që të gjithë ishin aty prezent me kamera në çdo cep të Tiranës. Edhe më të madhe nga protesta e nëntorit. Përveç faktit që policia ka ushtruar kontrole shumë autobus të mbështesëve të Partisë Demokratike nëpër qytete, u penguan që të vinin, patëm pamje të policëve që futeshin dhe në urbanat e Unazës në Tiranë që kontrollonin qytetarët. Pra, unë kuptoj qeverinë që ishte në panik dhe duhet të ishte në panik me atë që po i ndodh shtetit shqiptar, por në rastin konkret protestuesit tanë treguan në qytetari ashtu siç do ta tregojnë gjithmonë. Ne nuk jemi për të ngritur, për të marrë pushtetin me dhunë dhe nuk jemi për të sulmuar një shtet demokratik për zgjedhje që ne kemi njohur, për zgjedhje të cilat rezultatin e cilave ne kemi njohur. Ndërkohë që kërkesat tona tanishme në një vit e gjysmë në qeverisje janë shumë të drejta dhe shumë të qarta. Unë dua të bëj një krahasim. Partia Demokratike 2005-2007, Partia Socialiste, majoranca aktuale 2013-2015. Nuk ka nevojë as për shifra, nuk ka nevojë as për fjalë, por faktet tregojnë që në 2 vitet e para të qeverisjes, me 2 vitet e para të qeverisjes ne kemi pasur një ndryshim rrënjësor që fillonte që nga mënyra se si u konceptua dhe funksiononte shteti deri tek taksimi i drejtë, i barabartë tek taksa e shesh për gjithë, tek formalizimi i ekonomisë për të mos kaluar pastaj tek situata e rendit dhe e krimit, ku bandat më të njohura të vendit
u kapën, u arrestuan, dhe sot e kësaj dite vazhdojnë akoma gjyqjet, ndërkohë që kjo situatë është totalisht e ndryshme sot, me një situatë rendi dhe kriminaliteti në rritje. Është paralajmëruar nga ana e opozitës një pranverë gjatë protestash. Ka një agjendë, një program të hartuar deri në këto momente dhe sa i lëvërdisin, le themi, opozitës të vjojë me protestat kur vetëm pak muaj na ndajnë nga zgjedhjet e 21 qershorit dhe ndoshta kjo pak kënaqësi mund të reflektohet në zgjedhjet e ardhshme. Nuk është e ka pas një pak kënaqësi që të reflektohet në zgjedhje. Partia Demokratike gjatë një viti e gjysmë ka kaluar një proces zgjedhjesh në strukturat e saj që na kanë bërë ne që së pari të ripërtërim strukturat, po së dyti të jemi në kontakt të vazhdueshëm jo vetëm me anëtarët tan, po edhe me zgjedhësit. Dhe kjo afri dhe ky komunikim kanë bërë të mundur edhe këtë pjesëmarrje, sepse do ishte pamundur që ne të kishim aty vetëm anëtarët e Partisë Demokratike, që shifra e anëtarëve të Partisë Demokratike është shumë herë më e vogël se kaq sesa pjesëmarrja në miting. Për këtë arsye them që protesta besoj e sotmja ja arriti qëllimit, por forumet e Partisë Demokratike do të mblidhen nesër, kemi një mbledhje të kryesisë të grupit parlamentar për të vendosur se çfarë do të bëhet në vijim. E sigurt është që ne nuk do të heqim dorë nga kërkesat tona, sigurisht me mjetet demokratike. Ajo që ka trazuar pak ujrat që në mëngjes sot ka qenë seanca e parlamentit, mund të ketë thyer edhe një rekord të parlamentarizmit. Në vendin ton, ka zgjatur vetëm 16 minuta, është përshkruar si shenjë... 12 minuta, është përshkruar si shenjë frike nga ana opozitës, është mohuar nga ana e kryeministrit Rama, ndërkohë që Partia Demokratike në dy seancat e fundit nuk është përmbajtur rendit të ditës. Mos flet kjo për një tjetër bojkotim nga ana e Partisë Demokratike të parlamentit dhe çfarë do të ndodhë nga entia tjetër? Absolutisht, Partia Demokratike nuk ka marrë një vendim për të bojkotuar parlamentin. Po seanca normale parlamentare nuk mund të ketë, kur në kryet kuvendit kemi dikë i cili prezumohet që ka urdhëruar një krim, kur në kryet qeverisë është dikush i cili ka qenë pjesë e këtij diskutimi për 6 muaj, kur kemi një ministër të brendshëm që është ulur dhe ka diskutuar me vrasit që sot ndodhen në prokurori. Situatë normale në parlament në këto kushte nuk mund të ketë. Partia Demokratike nuk do ta bojkotojë kuvendin, do të vazhdojë që të marrë pjesë. Ka bojkotuar ndërkohë komisionet parlamentare. Jo, ka marrë pjesë në komisionet parlamentare, kemi mbajtur një qëndrim caktuar në komisionet parlamentare, por nuk ka pasur bojkot. Ndërkohë që sot seanca nisi ku zoti Ristani, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, kërkoi fjalën për procedurë. Sigurisht që filloi të fliste me gjëra që kryetarit parlamentit nuk i pëlqejnë dhe nuk kanë sasi të pëlqejnë, kur ai është i akuzuar drejt për drejt dhe fjala ju ndërpre. Kjo është arsyeja që u fillua dhe u përshpejtua diskutimi në një seancë që përfundoi në 12 minuta. Ndërkohë që nuk u votua as për prezencë, nuk u lejua të votoj që diskutoj as proces verbali i seancës kaluar, nuk u lejua Partia Demokratike që të lejon që të diskutonin edhe personat që ishin regjistruar për ligjet e caktuara. Ishte dëshira e kryetarit kuvendit që ta mbyllte kuvendin. Sigurisht që ne ato skena që kemi parë zotin Meta ta sulmoi kuvendin nuk kemi për të përsëritur ndonjëherë, dhe ndoshta ai mund të ketë frikë duke qenë se është bërë i zakonshëm sulmi ndaj të paktën ndjen opozit ndaj qeverisë, por të drejtën tonë për fjalën nuk kapset në heq. U shmang skenari i opozitës të paktën ajo çka ishte menduar për sot në parlament? Opozita sot në parlament do fliste për situatën, për ngjarjet, ne ato që kishim për diskutuar i diskutuam pas edhe në protestë. Edhe në protestë. Keni deklaruar se dorëheqja e kryetarit kuvendit zotit Meta do të rikthente normalitetin në politikën shqiptare. Nëse nuk ndodh ky skenar sikurse është treguar deri më tani, zoti Meta nuk pranon të jap dorëheqjen. Si do të mund të rikthehet ky normalitet përcjell më pas edhe një zbatim të marrëveshjes së dhjetorit? Në fakt, marrëveshja e dhjetorit ishte një marrëveshje shumë e rëndësishme jo për Partinë Demokratike, por për shqiptarët. Për Partinë Demokratike sigurisht që kishte rëndësinë e saj, duke qenë se njohu përpjekjet tona 6 mujore për dekriminalizimin e parlamentit, që sot më në fund e ka kuptuar dhe Partia Socialiste që qenë ka i rëndësishëm. Ndërkohë që ne këtë çështje e kemi ngritur këtu në korrikun e vitit kaluar. Kjo marrëveshje bëri krijoi një bazë shumë të rëndësishme për të ngritur një komision, i cili edhe sot e kësaj dite komision parlamentar
i cili edhe sot e kësaj dite po bllokohet dhe po bojkotohet. Ndërkohë që qëllimi jon dhe objektivat tona për sa i përket kësaj çështje janë shumë të qarta. Një grup juristësh pranë Partisë Demokratike ka punuar për një paketë ligjore që lidhet pikërisht me dekriminalizimin, jo vetëm të parlamentit, po edhe të gjitha niveleve të tjera të qeverisjes. Kjo kërkon vullnet, sigurisht që kërkon vullnet politik. Vullnet politik që njërës pali mungon, sepse duke qenë se e ka përdorur këtë mënyrë për të ardhur në pushtet, siç duket tani e ka shumë të vështirë që të ndryshojë se si funksionon. Po procesi dekriminalizimit mund të quhet i nisur edhe me përjashtimin e Zotit Doshi nga grupi parlamentar socialist. A pse Zoti Doshi u përjashtua sepse u kuptua që ishte i kriminalizuar? Unë kujtova sikur Zoti Doshi u përjashtua se doli kundër urdhrave të Partisë Socialiste. Sigurisht që kjo gjë është shumë e paqartë, sepse në momentin kur Zotin Doshi e morën, e bën deputet, e përdorën për 21 janarin, sipas deklaratave të tij, e përdorën për të financuar gjithë protestat e Partisë Socialiste, e përdorën për të fituar në Shkodër majorancën, ai atëherë nuk ishte kriminalizuar, ndërkohë që tani që doli kundër vendimeve dhe tani që filluan që presumohet që i kanë bërë dhe një sulm, tani është i kriminalizuar. Kjo çështje nuk mund të jetë subjektive, siç e gjykon kryeministri dhe rast pas rasti. Kjo çështje kërkon vullnetin politik për të ulur bashkarish, për ta bërë një paketë reformash dhe për t'i larguar nga parlamenti dhe nga çdo niveli qeverisjes të gjithë ato që kanë lidhje me krimin. Për ndryshe Shqipëria nuk do të bëhet ajo që aspiron të bëhet dhe nuk mund të jetë vend kandidat për Bashkimin Evropian. Për herë të parë në protestën e sotme të organizuar nga opozita, ishin edhe qytetarët që me pankartat apo thirrjet e tyre kërkonin zgjedhje të parakoshme. Mendoni se mund shkohet drejt zgjedhjeve të parakoshme? Shumë shpejt për ta gjykuar dhe shumë shpejt për ta thënë unë, po sigurisht që ka shumë qytetarë që e kanë përsëritur këtë kërkesë. Besoj që forumet e ndryshme të Partisë Demokratike do të diskutojnë se kush do të jenë kërkesat tona të radhës. Ndërkohë edhe një pyetje të fundit pasi po mbrim në fund minutazhit ton, është artikuluar prej dy ditësh nga Zoti Basha, por më së miri edhe sot në protest. Opozita ofron një alternativë të re për qytetarët. Ka opozita një alternativë tashmë të përgatitur? Opozita ka një ekip të ri drejtues. Opozita sikur asnjëherë një opozit në Shqipëri për një vit e gjysëm ka një program të saj, ka një vizion të saj, sikur asnjëherë një opozit tjetër propozojmë në parlament për çdo ligj amendime, po propozojmë për çdo buxhet amendime paralele që tregojnë vizionin ton, që përbën një program të plot pakete për ato që ne mendojmë që duhet jetë më mira për Shqipërinë. Dhe kjo alternativë nuk është ofruar ndonjëherë nga një opozit tjetër. Do të presim edhe në ditët në vijim për të parë edhe qëndrimet që do të pasojnë protestën e sotme, por edhe të Partisë Demokratike. Sigurisht, unë së pari të falenderoj që më morë këtu, po në qofse më lejon dhe një minutë duhet të falenderoj të gjithë qytetarët që morën pjesë, dhe të siguroj që protestat e ardhshme të opozitës dhe çdo veprim tjetër i opozitës do të jetë po paqësor qytetar ashtu siç ishte edhe sot. Qytetarët e detyruar të dalin në protestë u shpreh zoti Vasili, pak çaste pas protestës. Zoti Vasili, zoti Meta u përmend. Zoti Manjani, zoti Luar Rama, zoti Braho kanë qenë në një situatë shumë të vështirë këtë ditë dhe çfarë nuk po thon. Unë e kuptoj që është e pashpjegueshme ajo që po ndodh dhe është e pashpjegueshme mënyra se si duan ta mbrojnë zotin Meta, por te njëjtën në orën 11 njerëzit janë punë. Kështu që nuk ka pasur aty asnjë person të detyruar. Në qoftë se do ishte në fundjavë, pas dite, ndoshta mund të kishte persona që ato mund të mendonin që ishin të detyruar. Dhe të them, meqense e dëgjova dhe deklaratën e zotit Vasili, Bashkia e Tiranës ka 3000 persona, zoti Vasili ka qenë zëvendës kryetar bashkie bashkë me mua, ka 3000 persona në punë, ndërkohë që sot aty ishin 300000 veta. Krahasimin dhe shifrat ja lëm publikut. Edhe njerëz zonja Tabaku, faleminderit dhe do ta ndjekim aksionin politik të opozitës.